Sot me datën 8 tetor 2022 jemi me Ramadan Lukën, me të cilin do të realizojmë një intervistë për projektin Kujtesa e Trepçës në qendrëfimet të punëtorëve të Trepçës. Zotëri Ramadana, na tregoni kur keni filluar punën në Trepçë? Faleminderit fillimisht për ftesën. Në Trepçë kam filluar me në shkurt vitit 1981 si absolvent i teknologjisë. Në atë kohë ka qenë punësimi shumë më i lehtë se tash, për shkak nevojave që ka pas kombinati Trepça, edhe pse të pa diplomum, domethënë na u ka dhënë mundësia si bursista që ishim Trepçës, me na punësue në punë para se me diplomua. Dhe unë me një shok timin, Abedin Osmani, të dytë jena punësue të njëjtën ditë. Dhe nga ajo kohë, domethënë nga viti 81, kam punuar deri në vitin 1990, duke kaluar nëpër gjitha hallkat e hierarkisë udhëheqëse. Kam filluar si udhëheqës ndërrimi, masanej jam avancuar si përgjegjës i ndërrimit, teknolog ndërrimi, shef prodhimi, dhe në vitin 1990 më kanë zonë si drejtues i repartit për prodhimin e plehrave komplekse NPK. Për shkak greves 3 shtatori, që është organizuar nga Sindikata e Pavarur e Kosovës në atë kohë, me kryetar Hajrullah Goranin, ne si kolektiv, si organizat punuese ashtu quajtur në atë kohë, nuk ju kemi përgjigj ftesës që mos ti solidarizohem me greven, por jem solidarizuar gjithë, pavarësisht dhe me 3 shtator të vitit, domethënë 1990, nuk kem shku në punë. Na kem vendos para se me shku që momentin që nuk shkojmë punë, me na largu pi punë. Ka ndodhur që është formuar organi i dhënshëm Serbia asaj kohe, dhe na jena konë 6 vetë suspendum me vendim të organit dhënshëm. Më thonë, unë e kam edhe vendimin që jam largu nga organi dhënshëm për shkak greves që është organizuar nga Sindikata e Pavarur e vitit 1990. Në këtë grup, do me thonë 6 vetë, kena qenë edhe 3 kolegë, ka qenë Ekrem Vranica Indjeri, që tani ma nuk jeton, ka qenë Kadri Leku, Muharrem Avdiu, Faik Jashari jurist, edhe ka qenë Hysni Sadiku si drejtor financiar, si dhe një kryepunëtor ka qenë si kryetar i një organizate të lidhjes komuniste, që ka qenë shumë aktivist i dallum, Gjafer Zhabari Indjeri dhe ai. Në më thonë, ky ka qenë rrugtimi dhe në vitin 1990. Me vendim, me 25 shtator të vitit 1990, në 6-it jena largue. Mirë po për shkak marrëveshjes edhe solidaritetit mes punëtorëve dhe udhëheqësve, ka qenë marrëveshje që asë një punëtor mos me pranu me u kthy në punë nëse udhëheqësia largohet. Edhe ashtu ka ndodhur. Edhe pse, unë kam qenë që ju kam thonë në sallën e tabelis komanduese në repart, nuk dua për shkaktimin kërkosh me hu punën, se nuk kam fuqi financiare unë me ju ndihmu të tjerëve me mbijetue. E ma letë është me met një numër më i madh në punë, e ata me ju ndihmu mua si individ një. Mirë po nuk ju kam përgjigj, kanë fillu me dalë regjistrat me i thirë punëtorë në punë me grupe, mirë po nuk ju kam përgjigj ftesës edhe kanë met pa punë gjithë. Në me thonë, me 3 tetor është mbyll tani që thirët Parku Industrial Mitrovica, atëherë ka qenë kompleks industrial ku kanë gravitue 3 organizata punuese. Industria kimike me e vjetra, vitin 1963 ka startu në prodhim, fabrika e baterive në 67-ën, edhe metalurgjia zingut në vitin 1967.
Në më thonë, këto 3 organizata kanë pas një numër në vitin 1990 për afërsisht rreth 4.000 punëtorë që kena met pa punë. Pas, do më thonë, dëbimit me dhunë nga puna se ishë regjimi i asoj kohë, a ju deklarante që vullnetarisht e kemë lëshuën në punën, që nuk qëndrën edhe s'ka qenë e vërtet. Mirë po, edhe nuk kemë qenë aqë shumë të vetëdijshëm çka jem na ty humbë. Nëse merë sot një krahasim edhe sot po tisha, sot nashta ma mirë kishë qenë që na mu vritë në venat punës edhe mos me liru venat e punës. Është do. Po mendoj ashtu se kish marrë jehon shumë matë madhe, se fabrikat kanë qenë tonat. Nuk u dashtë na me liru fabrikat, me lonë në dorën e pamshirshme. Mu keq për dorë edhe mu amortizua deri në atë shkallë që ka u bo me tu. A me thonë, është dashtë mu bo rezistencë në venin e punës edhe ndoshta edhe ma mirë mu vronë në vend punë. Ka qenë shumë ma jehon e madhe, se aja u konë eksistenca e familjes. Nuk ka pas aty ma ven ullhese po eksistenca e familjes. Tash nëse vazhdojmë me historik... Po, nëse i dërgu prej punës, si keni mbjetu? Unë tash du me jau evoku një sfidë që më ka ndodhë, do me thonë, me një herë, vajzën e kum pas për në moshën që ju dasht me u fut klasën e parë, do me thonë vitin kalendarik të asaj kohë për i bjen 90-91, edhe për shkak baba ishte pensioner, indjeri, aj më ka punu baba në institut plumzingu në Zveçan dhe ishte në penzion. Për shkak kushteve ekonomike edhe pagat na metën bërsh ishtë sistemi, dhe me thonë 5 muaj nuk na i pagujten pagat metën pa u pague. Vajza herë koha mu regjistru në shtator në shkollë, mirë po unë nuk kisha mjetë mja ble librat edhe çantën. Ky ka qenë momenti A moni me në refim prej babës tiu që ka tregu që ka punu në trepqe? Po, baba më ka sqaruar gjithë edhe pse ka qenë i pashkollum, po e ka ditë rëndësinë e shkollës. Se ka qenë një vend ku ka qenë struktura e njerëzve gjithë kvalifikuar, dhe me thonë instituti i plumzingut, në atë kohë ka pas kuadër profesional inxhiniera, edhe ai gjithë ka pas ambicie që unë me kry fakultetin. Edhe falë Zotit edhe babës, une e kum krye fakultetin. Edhe në atë kohë, a im theke, babë, veç mos u doj për shkollë, se edhe që të vjendaron, shkolla kryhet, po veç mos u ftofti edhe veç puna, edhe ashtu doli. Dhe me thonë, unë para se me diplomue, si absolvent u punësova edhe e fillova punën në atë kohë. Rrogat kanë qenë modeste, mirë po ndoshta për kohën kanë qenë shumë ma mira se tash që janë. Tash baba ka punu kohë gjatë edhe ai në institut, ai sqarojke që për herë të parë në institut ka fillu administrata për dorë edhe dy gjuhësin, kur ka shku kryetar i këshillit punë drejtues të kombinatit zoti Velideva. Në më thonë, në atë kohë ka fillu për herë të parë, edhe Trepqa si kombinat, ekspansionin më të madh e ka mrin kohën kur ka qenë kryetar i këshillit punë drejtues Velideva. Në atë kohë janë ndërtuar dhe kanë realizuar shumë fabrika në për gjitha regionet e Kosovës. Tash do t'i numëroj. Është fabrika e llamarinës në Voshtre, fabrika e ngjyrave në Voshtre, fabrika e baterive industriale në Pej, Famipa në Prizren, Metaliku në Gjakov, fabrika e nikel kadmiumit në Gjilan, do me thonë,
në gjitha regionet e Kosovës ka fillue Trepça mos zgjanua. Edhe ky trajtohet si periudha ma që ka pas ekspansion zhvillimi i Trepçës. Në vitin 1990, do me thonë, kur me dhunë jem largu nga puna, kanë qenë dikon për afërsisht 22.000 punëtor shqiptarë që jenë largu nga puna. Disa ma heret, disa ma vonë, na aty kompleks industrial, do me thonë, fillimisht të partë jenë largu fabrike e baterive. Masanejt, industrisë kimike dhe metalurgjia e zingut ma vonë. Se për shkak procesit, metalurgjia kanë pasmet në grevë, kanë punu një grupë, se ka qenë procesi teknologjik i tillë që ka pas pasoja, dhe qysh me thonë me miratimin e sindikatit pavarur të asaj kohe është dashur me punu. Mirë, po ma vonë edhe ata psun edhe u largun gjithë nga puna. Periudha tash pa punë fillon me sfidat lloj-llojshme, sidomos ato për ekzistencë. Edhe fatmirësisht edhe vllau ishte në punë jurist në Kosovë të Vështrës, edhe ai u largue, edhe ajo ndërmarrje metën pa paga, edhe metëm na si familje me shique mundësit ndryshme për mbijetesë. Edhe filluam me punu në treg. Une kom shit vez, për shkak që misht e mi kanë qenë gjithë, janë merë si biznismen me vez, dhe në kohë, kur ne metëm pa punë, filluam ata, atëherë treg nuk ka pas gjatë javës, por vetëm të shtunëve. Edhe na filluam 5 ditë tjera të hanën deri të shtunën, me punu me vllaun, e kena pas një motokultivator, me atë udhtojshëm, edhe sa për mbijetesë. Edhe kjo është një detalj shumë interesant, parëndit kur kem dalë në treg, kem bo shitje, dikun tash me mjetet asaj kohë banka me dinar, 60 banka, e kena ble një fener. Fener është për ndryqim se kultivatori s'kishte drita, edhe policia na dënojshin pse s'ka drita. U dasht me ble ato për shkak të udhëtimit. Me thonë, tu kem fillu me njëherë në vitin 91 me punu edhe peja asaj kohë, me thonë, kom tentu njëherë me dalë jashtë, s'kom pas sukses, na kanë kthy në gjysë rrugë me një grup tjerë. Po, çdo ditë e pajshëm që në familje u rritshëm edhe nevojat u rritshën kërkesat. Kështu që na nuk e shfrytzuam atë periudhën kur edhe pse kishëm pasaportat, me atër s'ka pas viza, do me thonë kena mujt me i shfrytzu me dalë pa viza, nuk e ke shfrytzu masanej u vendosen vizat. Edhe në vitin 92, unë me një grup të shokëve u morëm vesh që me vazhdu, me tentu me dalë në Gjermani. Shkuam deri në Novi Sad na në tren ishëm, policia na i kërkoj pasaportat, na i murë edhe si grup na qejnë polici, na i prishi besa disa pineve dhe murëm nga pak shtu sul me dajak pej policve edhe u dash më këthyje, Novi Sad i na këthyje për mrapa. Në njëjtën ditë, në esrit vllau ish nis edhe ai i treti për Gjermani, ai ka dalë në atë kohë Zezën, edhe ka pas sukses, shkoj ai atje, masanej fillum veç gjendja ekonomike pak u përmirësue, na unë vetë kur si nalë për i tregu, dhe me thonë, prej asaj kohët vitit 91, ma asë një herë gjithë këm punu në treg. Edhe sa për mirëqenje, dhe me thonë një jetë modeste për jetë elementare kështu. Jo në i luks, po mo nuk kem hiqkesh. Edhe deri në vitin 2001, në 2001 prap. Këtu ka qenë tash një periudhë krejt tjetër,
me 23 qershor, do më thonë forcat kur përfundoi lufta, me 23 qershor i ndjeri tash Shoqëri Kelmendi ka qenë inxhinier, e boni një ftesë përmes gazetave që gjithë kuadrit që është në Trepçe me pas një takim me 23 qershor. Edhe u informu njerëzit, shkum në Tavnik e ke majt atje atë takim edhe u vendos se cili kuadër, se cila organizat punuese me bo një grup punues për me shku me bo vizit edhe incizim gjendjes të organizatës ku kanë qenë. Do me thonë njerëz profesional, në industri kimike, në metalurgji të zingut, edhe në fabrikë baterive. Edhe njësi tjera, do me thonë, metalurgji të plumbit, në minjerë, në flotacionet, gjithkun në Trepçe. Mas kësaj marrëveshje, edhe pse na vendosëm me një, do me thonë, e lamësin tonën i rajke, na kur kem dasht me shkue, para neve, para prakisht, na kanë ngrabit, janë shkue sërbë. Edhe tash, janë hi, na nuk kena pas mo qasjes, na kanë leju me u fut, fabrikë për shkak që në atë kohë, KFOR-i e ka menaxhue sigurinë. Edhe kanë punu sërbët deri në shtator të vitit 99. Në shtator të vitit 99, sulmuhen autobusat, se me autobusa kanë udhëtue sërbët deri pej qyteti deri atje te Parku Industrial Mitrovica janë në gjithën emnin mas. Edhe KFOR-i e ndërprejnë taj ma, edhe punëtorë sërbë nuk i lejon me i. Pej disa qytetarëve të lagje aty e Sitnis që është. Edhe ma për shkak që ka mujt me ndodhë në aksident edhe maj madh, ata e ndërprejnë edhe nuk i lejojnë ma. Tash në ndërkohë, në Park Industrial Mitrovica ka qenë objekti ma vital i Trepçes, trafostacioni 110 kV në Shupkovës. Tash në atë trafostacion kanë punu veç sërbë. Ndërkohë i kanë leju më fut me punu edhe 2 inxhiniera të elektrës shqiptarë. Ata kanë qenë Shefik Mehmeti edhe Besim Abrashi. Do më thonë, sigurin në Park Industrial e ka bo KFOR-i freng, kurse në qatë trafostacion kanë punu edhe 2 shqiptarë. Shefik Mehmeti edhe Besim Abrashi. Deri në vitin 2000. Në shtator të vitit 2000 kthehet grupi i parë i punëtorëve shqiptarë. Do më thonë, në përnjësi dikun ma shumë, dikun ma pak, në industri kimike, në grupin e parë janë kthy 13 vetë. Edhe kanë fillue një farforme, jo me prodhim, po me pastrim të objekteve, incizim gjendjes, po jo njerëz shumë profesional. Për shkak që atëherë janë kërku njerëz veç sa me qenë pranishëm fizikisht, mos mundohen në i havari. Masa ne i fillojnë grupi 2 në mars të vitit 2001, e tash në këtë grupin e 2 jena hi edhe 3 kolegë, do me thonë 3 inxhinierë. Inxhinieri me përvojë shumë gjatë në industri kimike, zotëria Krem Vranica i ndjeri, inshallah Allah e ka shpërbly me xhenet se ka qenë njëri shumë i ndërgjetshëm, edhe i sinqert. Muharrem Avdiu, një aktivist shumë i dallum i asaj kohe, sa i përket protestave, demonstratave, edhe i treti kum qenë unë. Në atë kohë si drejtor të industrisë kimike e caktun Shefqet Ibrahimin, i ndjeri edhe ai, pa qenë drejtor të na dhe antari kolektivit. Mirë po, me kërkesën që tjetaj si drejtor, pranun edhe sindikati asaj kohë edhe u kthym. Paren obligim që i kem pas, na kem bo incizimin e gjendjes në industri kimike faktike çfarë është, edhe kem fillu aktivitetin për me lëshuën prodhim diçka. Se edhe për qatë qëllim shkum.
Po si ka qenë për ju për me udhëtim? Për çdo kodër, pavarësisht fushën, pauza 10 vjeçare, më thonë vitin 90-2001, është humbje. Jo jeni të vetëdijshëm tash gjeneratat e reja për një vit sa avancohet në informatikë në çdo fushë tjetës. Merr me men 10 vite mos me punu në profesion, me punu krejt punë tjera. Jashtë profesioni sa është humbjaja. Unë për veti dhe më thonë, në vitin kur jëm largu nga puna, jëm konë moshën më të mirë me kontribue si kodër i Trepçës. Edhe 10 vitet e mija më të mira më kanë shkue jashtë Trepçës. Dhe më thonë, jëm marrë me punë krejt jashtë profesionale. Mirë po vullneti i madh edhe motivimi për Trepçën, angazhimi që e kem pas për shkak që të regova më herët, edhe prindim ka punu baba, edhe shkollimin e kum pas për i Trepçe, na e murëm obligim që gjithë shka me dhomë për i veti, veç me startu në prodhim diçka mas lufte. Ka qenë reporti për prodhimin e kriprave inorganike, saktësisht sulfatit aluminit, ku ju kemi rrek punës, fillimisht është bo projekti për atë repart, në atë kohë ka qenë kryeshef ekzekutiv Safet Merovci. Edhe tash, na përmes sindikati shkum një grup me bisedu me te. Pi të regoj, pi thëjmë qështu, na e kem një repart që mundum me aktivizua shumë shpejt. Tha, po a kini forca, a kini mundësi, a kini mjetë, thash, ne marrëm për sipër. Ju veç me qenë, ju tha, lerisht veç vazhdoni, ma bëni projektin muë, të shë edhe vazhdoni me punë. Edhe ashtu ndodhi, për mbrena jave ne kem pregadit projektin letër ka shkue, edhe kem fillu aktivitetet, në vitin me 1 mars 2001 kem fillu, në qeshor të vitit 2001 reporti ka qenë i aftë, edhe kem testue provën e ftaft ku nuk e kemi pas as një dështim. Tash në kitë kohë, kryeshef Safetin e nërruan, për shkak që unë për veti, për Safetin nuk di në shkelje që e ka bo, e vetëmja deklarat e ti ka qenë që, se në atë kohë kanë qenë menaxhimi edhe i ndërkombëtarëve edhe i vendorëve. Edhe Safeti e di që ju ka thonë ndërkombëtarëve për me pru në Trepçe, gjithë kush mundet lirisht me pru, me zhvillu, për me marë për i Trepçe edhe me shit asete Trepçes ju. Edhe tash qaja ka qenë, qysh me thonë, arsyeja kryesore shkaku që aj mu largue për i kryeshefi edhe ka ardhë Nazmi Mikullovci. Ardhja Nazmi Mikullovci Trepçe na ka gëzu neve të gjithve pa mos. Edhe në atë kohë, unë personalisht ja kum pregadit një fjalim hërs për gjitha aktivitetet para pra këti në Trepçe. Mirë po, edhe pse me gjithat bindje na që Nazmiu ka me bo një bëm në Trepçe, na nuk kem qenë ma vonë të naqën. Nazmiu ka qenë në Trepçe deri në vitin 2008. Për shkak që nuk filloi aktiviteti i aktivizimit të reparteve. Fabrikën e baterive është bo një investim maramendës në atë repartin e pastimit, njerëzit kanë shku në Francë, në specializim në atë kohë, ullëshu reparti janë prodhue 100 bateri, si testuese, indjeri tash po vjen kesh se shumë, po më duhet me apostrofu e emna me shprehjen ndjeri, por nuk janë mon jetë. Jakub Hajdini ka qenë drejtari fabrikës baterive, edhe fillun me prodhim, u prodhun. Së dhe kësaj dite ka bateri që jenë prodhun mas lufte. Mirë po, për kunder asaj, u pengue prodhimi. Nuk u lejue. Jo i demodum, jo është
peshe e madhe, jo gabariti madh, krejt to jenë konë paqëndrueshme. Në me thonë, sot, Kosova është treg. Edhe pse na I kena pas gjitha fabrikat, gjitha prodhimet, sot kena met veç blers, treg. S'kem mundësi me prodhu. Sot është vonë. Sot në Trepçe për shembull, mas 23 vjetë ti e ki vështirë mo, ato pajisje stabilimente me aktivizu. Ato janë të amortizume. Edhe nëse e reu vendos në vitin për shembull 99, aja që 23 vjetë ka qëndrue pasive. Njerëz profesionist e din që është stabilimenti me qenë pasive. Ka në fabrikë baterive, sidomos, një repartu konë I pa shumë punë heq, janë do bateri drejfet, ju thënë. Me thonë, ato, a I repartu lëshu kur në punë, I ri, I pa provum, as punë provuese, qashtu ka me. Edhe pse, do me thonë, repartin që me të aty me sëqarue, u afsuën deri në qeshor 2001-ës, deri në dhjetor të vitit 2003 nuk është lëshu në prodhim. Arsyet I gjejke kryeshefi s'po lejojnë ndërkombëtarët, fillun me kushtimisht po thëm me shit, aja është qysh me thonë ata cido falë në thojza shitje, se nuk ka çmim të acidit $3 në atë kohë. Edhe 2000 ton jenë shit ka $3, 2000 ton ka $7. Në me thonë, ato kinë se shitje, pa ajo është me falë, është të falë. Kush e ka marrë një organizat prodhuese e Serbisë, DDO Hemiko Shabac. To I thëmë me përgjegjësi, se I di sakt. Në me thonë, 2000 ton acid, edhe 2000, edhe na e pam, na e kishëm acidin lëndë parë për prodhim kësaj kripes. E ty e pa, na që po na rrezikohet lënda e parë, edhe çdo ditë na 2000 pa startu reportin, prodhim, atëherë kem dalë, kem protestu në mënyrë radikale, kena dalë para autocisterneve, si kena leju më mushit. Kanë met 4000 ton. Me 16 dhjetor të vitit 2003 e kem shkruar reportin prodhim, prodhimi I parë, shazha e parë, pa asnjë dështim. Edhe nga viti 2004, reporti për prodhimin e sulfatit aluminit ka funksionuar pa telashe. Deri edhe sot, ditët e sotme, është prodhim. Ka probleme me lëndë të para, mirë po ka qenë një prodhim specifik që është përdorur për trajtimin e ujit pjesë në për kompanitë regionale të ujësjellësve të Kosovës. Edhe pse na prodhojshëm, edhe ish prodhimi vendor, na nuk kishëm mundësi me hinë treg. Për shkak që tregu ishte I humbun, edhe nuk kishte prodhim në Kosovë, kishëm fillu me marrë atë prodhim për njësive jashtë Kosovë, me sugjerim njerëzve, disi kena fut, mundësine kena hapë për me u fut në treg të Kosovës, edhe pse me çmim simbolik fillim, po acidin e kishëm aty. Në me thonë, na e shitë shumë në atë kohë 199 euro tonin, a Ministria Financave, kompanive të ujësjellësve regional, ja pagunte 350 euro. Në me thonë, 150 euro në ton, I fitojke një kompani CPV Limited e Macedonisë, që e kishë fitu të nderin për furnizim të kompanive regionale. Edhe ashtu kemë vazhduhe deri në vitin dikun 2012. Nga viti 2004 dhe në 2012. Në 2012, duke biseduar me kryeshefat ekzekutiv të kompanive regionale, atëherë vendosën që
sulfatin aluminit, edhe pse procedura, dhe me thonë këto po du me met si dokumente edhe me plot përgjegjësi i deklaroj. Procedurën e prokurimit për tender për furnizim me sulfat aluminit kompanit e ka udhëheq Agjencioni Publik i Prokurimit Kosovës. Edhe është përzgjedh oferta jonë. Edhe pse u përzgjedh oferta 3 muaj ditë, nuk ne ka nënshkruar kontratën zotëri Bedri Hamza. Edhe pse është i Mitrovic, edhe e di ke që jo prodhimi i Trepçës, nuk e di arsyet. Së dasaj dite, s'kom pas rast, kur as me dit, as arsyet. Mirë po na lindi dyshimi që qëllimisht për shkak që një operator privat kishte fillu investimet me bon një repart tillë. Edhe me procedura e kryme pa u nënshkru kontrata. Tash, publikisht për e falenderoj, kryeshefin atëhershëm kompanisë regionale Prishtinës, zotrin Gjelosh Vataj, i cili e ka marrë për sipër dhe ka deklaruar që nëse unë jam kryeshef kompaninë regionale Prishtina, sulfatin e aluminit nuk ka më marrë pe i kërkuj tjetër për pos prej Trepçës. Edhe e kanë shpallë tenderin në emër të 5 kompanive regionale, procedurën e ka udhëheq prokurimi i KRU Prishtinës dhe në fund jem përzgjedhur na për me furnizu kompanit. Ndërkohë, gjitha njësit tjera, do më thonë kompanit regional lokale, e kanë nënshkru kontratën edhe a procedurën e ka udhëheq prokurimi i KRU Prishtina. Prej vitit 2012, 3 herë radhazi janë nënshkru kontratat, ka 3 vjet me kompaninë regionale të Prishtinës, e cila shpenzon prej 400 deri në 550 ton në vit sulfat, që ishte shpenzuesi më i madh dhe na mundson të neve plasmonin e prodhimit. Ndërkohë edhe Ferizaj, edhe Mitrovica, edhe Gjilani, për pos peja, do më thonë që nuk e ka përdor asnjëherë, gjitha kompani tjera regionale e kanë shfrytzuar këtë prodhim. Pa asnjë vrejtje, pa asnjë problem, edhe kem afaru deri në fund. Tash, pengesa na dul kur u vendos taksa 100% kohën kur Ramush Haradinaj ishte kryeministër. Na ishëm të importu lëndën e parë për Serbie. Me një çmim dikun simbolik 100 euro acidit. Shkaku që dhe në vitin 2015, rezervat që ishin 4.000 ton që i penguam me protesta, i pa mundësun më falë, na mundësun me prodhu dhe në vitin 2015. Mas vitit 2015, u dashke na me u importuë. Për shkak që metalurgjia ishte pasive, a ky ishte prodhimi metalurgjisë zingut. Ky është prodhim dytësor apo sekundar që do mos duhet mu prodhua. Për shkak mjedisit që gaznat e sodyn nuk guxojnë mu liru në natyrë, po lidhen edhe prodhuhet acidi sulfurik. E më thonë, tash nga viti 2015, na u ka imponu me importu acidin, se s'kishëm rezerva mo. Fillum me marë për Serbie, tash në ndërkohë, në Serbi bëhet viti, do me thonë, kur bëhet shpallja pavarësisë Kosovës, si shtet, tash operatori që na furnizoj neve me acid, u deklarua që i mon nuk muj me ju furnizu për shkak që po mduhet unë me nxirr një leje për eksport në Kosovë, të acidit. Qeveria, gjithësisht Ministria e Shtetit Sërb, thot na nuk muj dhom leje për eksport Kosovë, për shkak që nëse na e dhom lejen
për me eksportuar na për njohëm Kosovën në shtetë. Edhe pa mundësohet, do më thonë, Për cilës kompani serve ju? pej borit, do më thonë, acidi ka qenë i borit, është edhe bori një qendër industrial në Serbi, që merret edhe me xehtari, edhe me metalurgji, ka pas prodhim acidin sulfurik. Ndërkohë tash, duhet më orientua pej importit në shtetet tjera, edhe kem pas vështërsi. Cilat kanë qenë ato vështirësi? Vështërsit, thash taksa, do më thonë, që u bo 100%, na nuk kishëm më mundësi, se u dëfishaj ke qmimi. Edhe dikun 8 muaj reparti ka nejt i nalën shkaku i taksës. Që nuk kena pas na mundësi me marë acid për shkak që qmimi u dëfishu. Nuk kishe ti llogari e pronën për shembull pej 120 dikun u argjila u marken Zvornik, që ish njëjt taksa 100% për Bosnje, edhe na pej 300 euro toni u bo 606 euro. Shtu që na u pa mundësua. Deri kur u largue taksa, na kem fillu prap, tash rrethonat e krijumit, pandemis, 2 vitet e funit, çmimet janë rritë në krejt me berz, do me thonë, edhe çmimet e koncentratit që prodhon Trepça, edhe çmimet e londëve të para. Natë, në kohën e funit, do me thonë, nga viti 2015, importi është bo edhe për londë të parë të lëngt, acid sulfurik, edhe për londë të parë të ngurt argjil, apo hidroksid të aluminit. Kja pej Zvorniku, Bosnje, kja pej Serbije. Tash kur bo vendos taksa 100%, na u pa mundësu neve. Edhe unë e bona kërkes të në atë kohë të ministrit adekvate, ose mundësene subvencionimin, për shembull është vendos taksa 100%, pjesën që është shtes me kompenzu shteti, për shkak që ish prodhim strategjik edhe specifik për ujësielca dhe për ujtë pjesë. Aja nuk u bo as njona as tjetra, edhe na pauzum një kohë bukur gjatë. Dikun 8 muaj. 8 muaj. Pej gushtit vitit, tash po mdo këtë 2019, deri në majt vitit 2020. Në periudhën e Ramushit, tash sakt mos adimuj me gabu vitet. Në kohën e pandemisë, do me thonë, metat e këcimi i çmimeve në berz, gjitha, edhe metaleve dhe prodhimeve industriale, sidomos aty në kimike. Do me thonë, për momentin, unë kur jam pensionue, do me thonë, në pension kam shkue si drejtor industrisë kimike nga viti 2009. Me ardhin e Ferhat Shalës, do me thonë, në Trepçë në vitin 2008, edhe shkum janë penzion e Nazmim Mikulovcit, Trepça fillon një atmosferë pak ma ndryshe edhe ma të punës edhe ma zhvillimore, edhe rritet përgjegjësia ma shumë, edhe vendimarrja e nivelit vendor. Edhe unë ju me mnua drejtor me 1 prill 2009 deri ditën 21 shkurt 2022 kur jam pensionuar. Me thonë, ky ka qenë në vija trasha, qysh me thonë aktiviteti edhe biografia historike e imja se individ. Am trebu pak për që periudhën kur je pensionu për Trepçës. Po, në Trepçë, fatmirësisht ka pas kuadra shumë profesional e të zot mirë, po na jem dëshmitar që koha ecë, vitet kalojnë, gjeneratat ndrohen, fati ma i keq është që nuk u bo rifreskim i kuadrit në Trepçë. Kja ka me pas pasuja katastrofale. Unë këto po filloj për industrisë kimike. Në me thonë, asë një inxhinieri diplomum
nuk ka met në industrinë kimike. Kur unë jam pensionue, është caktu ushtrues detyre një femën që e ka krye periudhën e pas luftës, dhe me thonë, shkollimin, pa një ditë përvojnë në prodhim. Pa një ditë përvojnë laborator. Pa një ditë përvojnë kërkun. Dhe me thonë, u anë Trepçe, fillimisht, kur reportet kanë qenë pasive. Punësimi po dihet që shubo, gjithë konë, si krejtë Kosovën. Se cili është punësu si mas jo me naj kriterë vlerësues profesional edhe meritum, po bazë lidhjeve kush do qysh ka pas. Tash, metallurgji s'ka asnjë. Me thonë, në fabrikë baterive s'ka asnjë. Unë nuk e di tarë me tafër qysh pritet më zhvillue, unë përvojnë e kalu me di, para se me fillue me hi një investime, një reporti, apo një organizate, apo një u dasht me, fillimisht me i siguru kuadrin. Kuadrin mu pregadit për zhvillimin që ka më bo, ose reportin që ka më ndërtuat. Sot, për shembull, në Trepçe nuk kije njerëz, s'ka. Nashta, për i gjeneratës të mesme, i funit, jam pensionu une. Që nuk ka gjeneratë time, edhe ma të ri nuk ka, që ka punu edhe në periudhën para lufte edhe mas lufte. Me thonë, nuk ka njerëz më. Edhe nëse jenë stantërg, nashta është një numër shumë i vogël, 2-3 vetë, jo ma shumë. Kja ka me pas pasoja. Shumë ka me pas. Po më tregon si një vlerësu për shoqënisë që keni qenë punëtor në Trepçe? Nuk këtu e kam, qysh me thonë, atë problem më të madh edhe mas ronën vjen kur duhet me bisedu për veten time. Me thonë se nuk më shpreh edhe nuk, për shkak modestis nuk duhe. Unë e falenderoj kryeshefin e tanishëm që ditën kur i më shku në penzion e ka organizue një takim për shëndec ku për mua janë folë fjallët më të mira, janë bo, qysh me thonë, vlerësimet ma reale, edhe deri në atë shkallë që ka thonë njerëz edhe vetë ish menaxher të Trepçes, në Trepçe ti këshëm pas veç 10% punëtorve si Ramadanuka nuk na këshin desht ma shumë. Me thonë nuk po du me zgjatë ma shumë. Se është, nuk muj me full për vetë vetën ma shumë. Unë tash me hynë detale, kur e kem lëshu reportin punë. Një tabele elektrike që u kompletu me forca vetanake, pa ble kush gjë. Nuk kish kush me bart ato, me që dhe në repart. Edhe unë me atë shokun tjetër marrëm avdion, e kem ka bashkë, e kem që. Se ju arke njerëze, hala më bizot nën, aja vedia e ish sistemi që është tërp, për shembull ti i shkollu me, nuk është tërp punë e ndershme në asnjë. Kush do, çfarë do punë që punon ndershme, nuk është tërp. Ne kishëm qëllimin me lëshu reportin. Edhe ja arritëm ato. Dhe me thonë, aja tabele, ja kanë pangjit emnin tabele e Ramadanit. Edhe e thërshin tabele e Ramadanit. Po, më tregon a keni pas privilegje ju si punëtori të Trepçes? Privilegje im ka qenë i vetëmi qatë rrugë që e ku marë. Dhe me thonë, sa ka ndiku rruga në ekonominë familjare? Po, une më ka ra që sa herë të, une krejt që kam të arrit në financiare të mira materialin shpikëm për i Trepçe. Edhe mas pare këm falenderu Zotin, edhe falenderoj prap, edhe Trepçen për gjitha që i kam. Po, hile si këm botë punës në Trepçe.
me përkushtim, më të madh kum punu edhe jam angazhu. Ato që kum pas kapacitet profesional, intelektual edhe kombëtar. Nuk ju më kursye. Edhe ju mundu me qenë shembull qysh duhet me punu për Trepçe. Une ka raste që njerëzve ju kum thonë, ju jeni të këqyr me shfrytëzue si kur një shtas që ngorë edhe për së ngorë ti këqyr me mije lende. Jo me dhonë, po me mil. Ka pas njerëz që edhe në qitë situatë, Trepçen e kanë keq përdorë. Edhe e kanë shfrytëzu. Unë nuk jam dhëtari asaj edhe adhurues pa njerëz me fitu parë. Ose pagën, ose gjithë shka qka është, e pa meritume është jetë shkurt. Edhe është me pasuja. Edhe është shkurt haram. Qysh do që e merë, është pasujat kanë me qenë. Njëherë doket që zhvillohesh, po pasujat ma vonë vinë. Po çfarë marrëdhënie keni pas ju mes punëtorëve në vete? Sa i përket raporteve për mbrana kolektive, nuk kem pas. Unë kum pas një parim punës, e kum vlerësu veç, i kum pas donë 2 grupe punëtorë. Punëtorë pa punëtorë. E meriton, s'kum kursy për ta asgjë. Se meriton, të tësh kush do qoftë, se kum këqyr, e falenderoj, po thëmë tash, s'fungni janë rru shumë kryeshefa, po me ko ma gjatë që kum punu Ferhat Shala për sham, asë njëherë nuk ka ndërhy punën time me thonë që ti bënja pagën gjështu, ose që ti, ose kur rriq. Hiq, asë njëherë. Me thonë, ju munu me qenë parimor real. E meriton, e pja, se meriton, dhe të është kush do të qoftë, se meriton edhe se ka marrë. Tu kanë që. Po ju si punëtori i Trepçës, a keni shku ndonjëherë në pushime që i ka organizu Trepça? Edhe pse është bo organizimi sindikal, do me thonë, edhe janë nalë pagat, 1% e pagës u nalë për fondin sindikal, unë kom qenë antar, po asë një privilegj se kom shfrytzu. Kam pas mundësi me shku në deti, 2 herë mu ka ofru e s'jum shku. S'kom dasht une, kom dasht tjirt, edhe ju munu me i bin tjirt. O, shok, sindikati është për raste emergjente, nëse diku i ndodh një fatkeqësi, i ndodh një e papritni, i ndodh një edhe për, qysh me thonë, edhe najherë nështë ka nëj rast që për dëshire ka një gzim, sindikati duhet në ato raste me ndërhy. Unë jëm deklaru inshallah kur s'kam nevoj me marrë ndihmën e sindikatit. Se kom përjetu në vitet 90-ta, çka është me marrë ndihmën, kur është ndihmat përmes sindikatit. Kam të regon për të faqë periudën ku kanë arë ndihmat përmes sindikatit? Përmes aktivitetit sindikal që organizu mas largimit nga puna. Këtu ka qenë aj kolegu Muharrem Avdio, aj ka qenë antar une, veç e di një herë më ka kërkue me i qunë për Dujev, si grup sindikal, e kom pas një kërë, atëherë Renault 4, në konë ato Renault Ultat, me ndrëm shpejtësujve që e ka pas dorës. I kom dërgu deri atje dhe i kom këthyje, nuk kom pas, as kom marrë ndihmë sindikale kur, as nuk ju marrë shumë me aktivitet sindikal të asaj kohë. Në me thonë, Muharremi ka qenë ma shumë i angazhum edhe i njoftume në këto krejt organet sindikalit asaj kohë. Se u dashtë më zgjidhë si kryetari u marke me atë aktivitet. Po në aktivitetet kulturore që i ka zhvillu Trepça, a keni qenë dhe njëherë? Deri në vitet 90 na kena pas, qysh me thonë, organizimet rregullta, në kontakt takimi i prodhuesve të plehrave në nivel të shtetit ish Jugosllavisë. Do me thonë, janë majtë ku ka pas gara sportive, ka pas për shembull në gjujtje, unë jam konë gjujtje, ka pas futbol, ka pas barabar si çdo tjetër. Do me thonë, na kur farë nuk kem pas
ndonjë nënçmim ose po si çdo njësi prodhuese e ish Jugosllavisë na, se edhe me prodhim kem qenë, jo nashta sa Kutini që u konë në Kroaci, ose Zorka në Shabac, ose në Panqev, Hipi në Panqev, ose Novi Sad, po e na konë për Kosovë, ka mjaftuar që ato kapacitete, se me ta bësh me tregu në industri kimike jenë prodhue plenat komplekse në PK që i ka përdor bujqësia e Kosovës. Në më thonë, krejt tregun e Kosovës bujqësin i kem furnizu na. Plus kena prodhu për eksport në atë kohë. 15.000 ton në vitet dikun 88 i kem prodhu për Turqi. Pa asë një reklamim, pa asë një problem. Këto kanë qenë të rritnit të asaj kohë edhe janë shifrat, janë arkiva që egzistojnë, shënimet. Lësimi pak të ato aktivitetet kulturore që keve të na i tregu. Ma shumë. Ato, për shembull, e funit gati që është, se edhe në Mitrovicu mojt takimi i prodhuesve të plenave, është mojt në Lukavc në Bosnje, është mojt në Novi Sad, është mojt në Kutin, do më thonë, varësisht pe vitin vit u zhvendoshin në përqendrën, të Veles, për shembull, Macedoni ka qenë edhe atje industria kimike, edhe aty u njoftejshëm. Për pos, anës kulturë sportive ka pas karakter shkencor. Jënë prezentu punime shkencore, njerëzve profesionist, për shembull, edhe të arritunat. Kem pas vizita të rregullta njësive prodhuese tjera nish Republikat e Jugoslavisë, do me thonë, ku do që shkojshe e pa ishe një risi ti si profesionist e inqizojshe edhe munojshe me jetësuar në repartonin. Do me thonë, qëto kanë qenë ato onë pozitive profesionalit vizitave. Unë muj me thonë, në periudhën e mas luftës, do me thonë, nga viti 2001 që jëmë pëndësua, deri jëmë dalë penzion, asë një herë jashtë Kosovës që jëmë dalë. Nas një ultim. Edhe njerëzit që nuk dalin me pa ma mirë, edhe avancimin e teknologjive, është shtirë me kur jeton i mbyllën. Edhe pse jenë mundësit sot shumë matë mua të lëmtimit përmes interneti, metodave të lloj-llojshme të informimit, prapë se prapë, kur e shet drejt për drejt, fizikisht edhe e prek, është ndryshe. Më thonë, këtu kanë qenë ato ondë pozitive dhe pse arsyet pse në bë organizimit. Tash, du më këtu edhe një periudhe që une në vitin 2001, dhe më thonë, paralelisht, kom zhvillu edhe një aktivitet si organizat jo qeveritare. Dhe më thonë, e kom pas themelu një organizat për mbrojtjet mjedisit, ku në bashkëpunim me kolegët aty që ishëm gjithë profesionist. Ka qenë kjo në kodër trepqës? Ja, jashtë, kja ka qenë jashtë krejt. Mirë po, me njerëz trepqës. Ka qenë organizata, shoqata ekologjike e ka Trepqa Mitrovic. Dhe me thonë, ku kom zhvillue aktivitetin ndërdueshme, për herë të parë, po e pata vendos kontejnerin për riciklim të letrës me vëllim 8 metra kubë. Në lagjën Tjegulloria jenë konë. I pata vendos 2 kontejner, edhe fillun marketi ka qenë aty dardi, letra komplet u hedhke në kontejner, edhe u konë një arsimtar në penzion, i marke, bja pata dhonë Qelsin, se a i ka qenë me dry, e marke letrën e shitke e ricikleke. Ma vonë e kem pas si fazë 2, prapë edhe 3 kontejner tjerë në qytet, mirë po kem pas një problem me kompanin regionalit në mbeturinave unitetit të asaj kohë, ku nuk mi lejoj kontejner mi vendos në përpika edhe mi morën. Së dhe asaj dite, 2 kontejner, vërtet 3 kontejner i kanë që mi kanë marë njërë arbitrare edhe janë në unitet ata kontejner.
Ma vonë e kum pas edhe një projekt për ndotja e mjedisit me metale të rënda. Nuk janë të vetëdijshëm njerëzit, shumica e qytetarëve thot, për shembull, jo, Trepça s'po funksionon, s'ka ndotje. Përkundrazi, ndotja është e pranishme. Mbetjet industriale, te parku industrial Mitrovic, deponinë e Kelmendit, deponinë atje të Zveçanit, ato janë pranishme mbetjet metalurgjive që janë me një përqindje shumë të madhe. Edhe ato mbetje drejt për drejt janë burime potenciale ndotjes qytetit. Kështu që mendojnë edhe gabojnë kush mendon që reportet e Trepçës nuk janë funksion edhe tash s'ka ndotje Mitrovica. Në atë kohë, në vitin mas lufte, është bo një hulumtim, edhe është konstatuar 80% e mostrave që janë marrë për caktimin e plumit në gjak, janë dalë që e kanë te i kalum limitin e plumit në gjak, praninë e plumit në gjak. Në me thonë, edhe tash, për shkak që asaj, ka qenë një eksperte e Francës, më mdo këtë, Marie Curie e ka pas emnin, ka propozu më hap një zyre laborator për hulumtimin e plumit gjak nivel shtëpisë shëndetit Mitrovic. Edhe është e hapne, së dhe asaj ditë është. Përgjegjës për atë zyre ka qenë doktor Fevzi Sulejmani, që është sot drejtori i qendrës primare të shëndetit këtu në Mitrovic. Në me thonë, njerëzit, ne kem pas qatë projekt që me ngrit problemin e ndotjes me metale të rënda të qytetarët Mitrovic. Në atë takim përfundimtar ka marrë pjesë edhe Ministri i Mjedisit, edhe eksperti i mjedisit, zotri Luan Shlaku, që është personi ma i thirrën për mjedis në Kosovë. Do me thonë, edhe ai ka pas punime të shumta rreth ndotjes mjedisit. Projektin e ka financuar Qendra Renale e Mjedisit Zyra në Prishtinë. Do me thonë, pe qyteti asnjëherë, pe komune, edhe projekti i fundit ka qenë lobimi për hapjen e drejtorisë të ditë ndotjen e qytetit Mitrovic, kom pas dëshirë edhe u realizue që Mitrovica si qytet me pas një drejtori të veçantë mu marrë veç me mjedis. Po në projekte kom pas une që për shembull zonja Valbone është eksperte e biodiversitetit, ka mu marrë me biodiversitet për veri edhe për jug qytetit. Edhe një farforme kom menue që integrimi i qytetit më bo ka hona mjedisore. Bashkimi i qytetit, se mjedisin nuk ka kufi. Për ajrë mu caktuan një ekspert për ajrë. Për ndotjet dhejë një person veri ju. Për ujna një person tjetër. Mirë po, aja u hap drejtoria, e shfrytëzova zgjedhjet e vitit 2009 që kanë qenë, se cili kandidat që ishte i propozuar për kryetar, premtoj që nësa i bëhet kryetar, do të hap këtë drejtori, atëherë fatmirësisht fitoj zotëria Avni Kastrati, edhe me një herë, në vitin 2010 u hap drejtoria për mbrojtjet mjedisit. Mirë po, unë si person nuk jam i kënaqur, për shkak që kjo drejtori nuk u shfrytëzue si drejtori profesionale, po u shfrytëzue si drejtori ma tepër politike për punësim militantëve partijak. Edhe asnjëherë në kryet kësaj drejtorie s'ka qenë një njeri profesionist. Pejt vitit 2010. Ai që ishte profesionist, zotri Xhelal Shabani, ai nuk u emnu asnjëherë. Ka qenë në drejtori, po nuk u emnu e drejtor. Tash është penzion. Me thonë, edhe pse vullneti edhe aspiratat janë edhe realizohen, nga njëherë janë dështume për shkak mentalitetit dhe vedijes tëllë. Me thonë,
Unë s'ku menue që do të vjen geografia, po ku menu njerëz që janë të fushë, që punojnë fushë mjedisit. Edhe peja ati viti, ma vonë që u emnue Agim Bahtiri, edhe ma shumë, unë për veti s'kum pas ma, qysh me thonë, as motivim, as s'kum pas, e kum pa që aja është totalisht e dështume aja drejtëri. Se s'ka pas ma rol mjedisor, as ka pas veç politik, që të dikon shtinin punë që aty edhe kur gjë tjetër. Lehtësimi pak të koha e grevës të vitit 89, si e mbani mendje? Që aja është kohë shumë, unë nga njëherë e thëmë, tash gjithë shka po bëhet, qysh me thonë, kontribut po merët e patriotizm e veç në kohën tash, me boni diçka është shumë letë. Kohën kër i ke pas tankët në gjitha ondë, i ke pas sistemin režim tjetër, okupator, edhe me bo aktivitet protestave, demonstratave, për veti unë e di edhe si udhës, edhe vetë si pjesëmarrës në tu. Me thonë, ti je koni shtërngum, atëhere si je shkuat dikun e ke logarit që me njëhere policini ki në shpi me orë me të marë. S'ke pas tjetër vlerësim. Me thonë, paraprakisht ato vitit 89 që para se me bo ngujimi i këtyne minatorëve që i ke në minjerë, ajo kom proteste e funit, e moj men që gjithë janë bashkan gjitë në atë protest punëtorët, janë shkue për edhe atëherë dhe më thonë kërkesa politike për shtetësi, për gjitha këtu. Edhe përfundoj që është përfundoj greva, e dim gjithë, dhe më thonë, veç gjatë jetës nuk ku menu kur që politika është qelës i zgjidhjes gjitha probleme. Këto e kum kuptuar ma vonë. Dhe më thonë, tash për di që gjithë shka ka politikë. Edhe zhvillimi ekonomik, edhe avancimi shkencor, edhe nëse politika e shtetit nuk ju jep hapësin njerëzve, është e kotë. Me thonë, gjithë shka duhet më zhvillu me politika zhvillimore, edhe me qëllime të mira. Po që se s'ka vullnet, edhe qëllime edhe politika të gabume, kur nuk pritet rezultati mirë. Zotë Ramadan, apo në ndikush tjetër në familje, në Treqë, në familjen e ju? Për momentin jo, unë e kom qenë i funit, se jo, fatmirësisht, fëmija janë orientua krejt në drejtime tjera, edhe ato të e pa vetë vujtjet që është me praunu në prodhim. Në më thonë, unë kom qenë prindi 3 fëmive, 2 vajzave një djallë, vajza e madhe sot është specialiste kirurge, djalli ka qenë edhe ai punon në forcën e sigurisë të Kosovës, edhe vajza e vogël është në arsim punon, është mësuese e ciklit tëllët. Unë për mendim timin kum pas një qëllim që 3 shtyllat e shtetit me zhvillu. Shëndetësinë, sigurinë, mbrojtjen edhe arsimin. Këto janë shtyllat që i duhen shtetit. Fatmirësisht fëmija kanë mësu mirë, edhe pse me kushte jetë mira, sidomos kur i kum pas 3 studenta, e kum pas problem rrogën deri vonën e kum pas shumë tullët, po ty falenderu punës në treg, i mbulesha, i mrisha. Për ndryshe, s'ku mujtun me një rrogë 250 euro, me 3 studenta me i financuë. Edhe kanë marrë bursat e universitetit, edhe e ma ka një mu shumë, me thonë, vajza e vogël rradha zime çdo vit e ka marrë bursën e universitetit. Zotë Ramadan, çfarë do thotë Treqja sot sipas juve?
më vjen shumë keq edhe ditë kur ju më pensionue veç që këmë kërku se cilit. Mos e merë shambull kur ato që nuk angazhohet edhe që i bën hile punës. Merë shambull gjithë pozitivin. Ato që ju është angazhu, ka punu me përkushtim. Fatkesisht, Trepça çfarë gjendje është sot, është mjerim. Mbrom e prezentoj një televizion, nuk e di cili, tha shpejti pritet ndalja e prodhimit për shkak çmimit të energjisë elektrike. Merr me mend deri në çfarë shkallë kem shkuar. Domethënë Trepça nuk ka mundësi me punu e me pagu rrymen që e shpenzon për prodhimin që e bën. Unë i kuptoj rrethonat, edhe problemet nivel global. Mirë, po ajo është elementare. Rryma është energjia, është bazë për zhvillim. Tash, na nuk po duhet me hi se këtu s'mujnë me fol namën, na u dash sot si shtet me pas me eksportu rrymë. Se Zotin e ka dhonë, pavarësisht këtu janë ato vendimet e guximshme që shumë njerëz po thirrën. Vendimet e guximshme janë kur ti e din që e kije 100% mirë edhe ki me pas rezultat edhe duhet me vepru përkundër gjitha kundërshtimeve. Na është turp sot që si kem edhe 2 bloqe termocentraleve. Së është e thonë në kapaciteti që u përmen ke 2000 megawatt. Po boni 2 ka 300 megawatt. 3-ja. Ose ka 500, 400. Edhe sot na ishëm si zhvrejt kriza, se Zotin e ka qutë në gjillën. Ti ata nuk mundesh me përdor për diçka tjetër ma me rëndësi se me prodhu energji. S'kem na teknologji tjera. Krejt botën është tash edhe ato shtete që i kanë pasivizue termoelektronat, tash për i aktivizujnë. Me thonë, nga njëherë edhe elita politike manë përgjegjësi historike. Se këtu jenë bo spakus, po muj me veç një 3 fizibiliteta, 4 jenë bo për termocentrale. Janë shpenzu miliona euro për fizibilitet, në fund rezultatit 0. Cili kryeministër u ardhe ka filluar fizibilitetin. U shkuat deri në fund, u mbyll me rezultat 0. Më thonë, këto janë të pafalshme, se pasojat ka me vujt gjenerata e re, për që ata është zhvillimi i qëndrueshëm. Zhvillimi i qëndrueshëm është kur i merr 3 parametra, një që u shkuan, një që është, edhe tjetri që vjen. Dhe më thonë, duhet ti me menu për gjeneratat e ardhshme, nuk jem veç na edhe s'ka me jetu kërkush mas neve. Prodhimet që janë të energjisë sot, këto janë ndërtu në vitet dihet kur. Me thonë, janë para përfundimit, para falimentimit, që s'mund është pa e rifreskuar. Na fatin fatkeqësi është që reportet e Trepçës janë pasive. S'kishe pas veç Trepça që a shpenzan rrymë, për shembull, me konë reportet për cilëse aktive, s'kishe pas mundësi tash me mojt këta, qysh me thonë qëndrueshmërinë, ndriçimin këto tjerat, shumë pak e heq. S'ka, për që ata edhe shtresa politika ose që ullheq politika duhet me pas vizion për të ardhmen. Duhet me pas guxim, me marrë vendimet guximshme. Të thotë se jo umet mjedisin ndërkombëtar, jo. Ti nuk i mundësi me zhvillu sot një central atomik, se s'ki mundësi, s'ki njerës, s'ki. Po një termocentral që i ke pas njerës e profilizuam qatë fush, ke mujtë me bo. Ke mujtë me bo një central, termocentral. Zoti Ramadan, a keni
diçka më shtu për fond sa i përket. Une edhe ditë kur jam pensionue, edhe sot prapë e përsëriti. Dëshiroj edhe kisha pas shumë qef me pa Trepçën si në vitet e mahershme. Edhe pse kja është një lutje shumë e keqe, në atë kuptimin që tash mu lut, mu kthyn në vitet për shembull para se me na lërgu neve pi pune. Me thonë, na është dasht me konë shumë ma largë. Na sot jena në vitet e fillimit, do me thonë Trepçës, në vitet dikun 40-ta, pas startu metalurgjia. Do me thonë, na me Trepçë jem në qato vite. Tash llogarite, ku është Trepçja sot? Deri sa jena në burr, si gjigant, është zhvillua krejt ish Jugoslavia, na sot thuajnë, për shembull, me mujt me nxjerr rrogën, jem të knaqë. Që me qa jem të knaqë. Me thonë, ma shumë ka investue shtetin Trepçe, se që ka marrë për i Trepçe. Trepçe s'ka marrë kurgjë. Veç ka investu. Me thonë, kja është aja keqja madhe edhe që nuk ja këndosht Trepçe s'kur. Lutna edhe kam dëshirë, po thonë, që në tarme tafërt mu këndel me marrë veten. Që për brezat e arshëm me pas një qëndrueshmëri, me pas një motivim, me pas një treg, mos me menue qytetarët e Mitrovic që ku mu punësue. Po sa do që ka me thonë punën e ki të garantume. Veç kryje që ku e ki punën. Ato kësha dashtë. Faleminderit shumë për... Faleminderit qofsh, faleminderit edhe ju për ftesën, shëndet e sukses edhe juve, gjithë stafit.